Pak për para nisjes së samitit të Bashkimit Evropian, Kryeministri Edi Rama ka folur jo optimist për sa i përket çelës së negociatave të vendit tonë. Në një përgjigje dhënë për televizionin shtetëror të Bullgarisë, Rama u drejtua me këto fjalë: You are a mess, guys. You are... Ju jeni një lëmsh djema, jeni një lëmsh i madh dhe një turb. Mendoj se është e turshme që një vend antar i NATO-s merr peng dy vende të tjera antare të NATO-s, ndërkohë që në oborin e Europës po zhvillohet një luftë e nxehtë dhe sigurisht nuk është mirë të shohim 26 vendet e tjera antare duke qëndruar pa bërë asgjë në këtë shfaqje impotence. Për të tjera media europiane, ai u shpresë në Europë nuk është vetëm një Bullgari. We simply know... Ne thjesht e dim prej një kohë të gjatë se në këtë rrugë ka një Bullgari këtu dhe një Bullgari atje. Ne nuk do të ndryshojmë drejtimin ton. Ajo çfarë duhet të bëjmë është që të ndërtojmë Europën në shtëpin ton. Sipas kryeministrit, kjo mund të bëhet nëpërmjet Ballkanit hapur. Open Balkans is the... Përgjigje e vërtet për këtë është Open Balkan, në një situatë ku rruga integrimi do të vazhdoj sigurisht, sepse nuk ka një alternativ tjetër, por një shpirt europian duhet të ndërtohet në rajonin ton, kështu që nuk na duhet një rajon që të bëj hapa pas. Jemi në sedilen e parë dhe prandaj po drejtojmë makinën ton në këtë rast. Shqipëria po bën reformat e saj, jo pse e kërkon Brukseli, por sepse po e kërkojnë fëmijët tanë. Munges optimizmi, Rama shprehu edhe për Ukrainën. Është një gjë e mirë që Ukrainës po i diskutohet të jepet status i vendit kandidat, por shpresoj që populli i Ukrainës të mos krijoj shumë iluzione për këtë gjë. Deputeti i Partisë Demokratike, Agron Sheaj, ka akuzuar gjatë seancës plenare të kësaj të ente se bashkëshorti i ministrës së jashtme Olta Gjashka ka përfituar nga fondet publike. Ai ka thënë se kryeministri Edi Rama ka firmosur një VKM, ku familjes së ministrës i jepen prona në Bregdet. Është e qartë se si ministria përdori burin bashortin si fillim, pastaj e fsheu me kunatën për të përfituar në përmjet një VKM-je, si u thoni, ku është? Ja ku është, zonja ministre? Ky është vendimi. Vendimi me firmën e Ramës. Ja ku është? Vendimi me firmën e Ramës. Dhe vendimi thotë. Pastaj ju më thoni nëse kjo është të marrësh apo mos të marrësh diçka, i është dhënë apo si është dhënë diçka ministres nga pasuritë e shtetit shqiptar. Deputetët nuk mund të kryejnë asnjë veprim tarifi timpruese që buron nga pasuria e shtetit ose pushtetit vendor. Tani si mund të dilni ju këtu e të thoni që brigjet e detit nuk janë pasuri publike, që me brigjet e detit nuk mund të kesh asnjë përfitim, që kunata e Gjaçkës dhe bashkëshorti Gjaçkës nuk i kam prona të përbashkëta me Gjaçkën. Në anën tjetër, ministri Olta Gjaçka ka replikuar duke thënë se investimi që do të kryet është të rësisht privat ashtu si edhe prona, dhe sa jo nuk ka shkelur asinën të kushtetutës. Nuk kam shkelur asnjë ligj, as unë, as bashkëshorti im, as qeveria, as kryeministri, as kush. Nuk jam në konflikt interesi, as unë, as kush. Ky investim është një investim tërsisht privat, në një trual tërsisht privat, blerë nga pronar privat, me investitor privat. Nuk është përfituar asnjë qindark nga fondet publike dhe asnjë metër trual pron publike për ndërtimin e këti hoteli. Bashkëshorti im ka zgjedhur që të merret me biznes dhe kjo është rruga që ka zgjedhur jo sot, po shumë për para se të hynte në politikë, dhe jo pse ai u bë në një moment deputet, dhe jo pse u bëra unë ministre. Po qysh prej vitit 1991, plot 30 vjet më parë. Bordi i transferencës ka vendosur që të ulë me vetëm 3 lek për litër çmimin e naftës. Deri në mbledhjen e ardhshme, një litër naftë do të tregtohet me 258 lek nga 261 lek që tregtohej më parë. Një ulje të lehtë ka pasur edhe gazi, ku çmimi i shitjes me pakicë do të jetë 83 lek për litër, ose 3 lek më pak nga sa ishte. Ndërkohë çmimi i benzinës ka një rritje të lehtë. Një litër benzin do të jetë 239 lek në pikat e shitjes me pakicë. Bordi bën me dije se këto çmime do të hyjnë në fushi në orën 18 deri në një njoftim të dytë të marrë në mbledhjen e radhës. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, përpara nisjes së samitit të Bashkimit Evropian, ka deklaruar se nuk do që të rrisë pritshmëritë për liberalizimin e vizave dhe ka theksuar se shpreson për progres në këtë drejtim. Ai ka shtuar se Kosova i përket familjes së kombeve europiane dhe ka dhënë kontribut ndërshekuj për vlerat mbi të cilat Bashkimi Evropian qëndron sot.
Sigurisht presojmë se po, megjithatë nuk dua të rris pritshmëritë në këtë moment sepse ky proces nuk është më në duar tona. Kosova ka përmbushur të gjitha kriteret për liberalizimin e vizave 4 vite më parë. Ne jemi përgjigjur të gjitha shqetësimeve të shteteve antare dhe tani është koha që shtetet antare të vërteta ta mbështesin këtë proces sepse është një padrejtësi e madhe ndaj popullit të Kosovës. Osmani është shprehur se Kosova i ka plotësuar kushtet për lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe si pasaj, ky është momenti që edhe vendet antare të BE-s të dëgjojnë zërin e popullit të tyre. Bëhet fjalë për parimin bazë të lirisë së lëvizjes qindra miliona njerëz nga Evropa dhe nga jashtë Evropës. Tërë në Venezuelë kanë të drejtën e udhëtimit pa viza, ndërsa populli i Kosovës me më pak se 2 milion ende nuk e kanë atë të drejtë. Ne i kemi plotësuar të gjitha kriteret 4 vite më parë. Komisioni Europian ka rekomanduar liberalizimin e vizave. Parlamenti Europian me shumicë dërmuese ka votuar pro liberalizimit të vizave. Pra mendoj se ka ardhur koha që edhe vendet antare të dëgjojnë zërin e popullit të tyre, gjë që reflektua në vendimet e Parlamentit Europian. Presidenti i Kosovës ka thënë se Bashkimi Evropian është alternativa e vetme për të cilën Kosova vazhdon të punojë. Sipas saj, ata që besojnë se mund të ecin në rrugën e Moskës, nuk meritojnë të jenë në rrugën e BE-s. Besoj se ata do të flasin në emër të tyre për Kosovën. Vullneti i popullit për integrimin euroatlantik më poshtë gjithçka tjetër. Ne kur nuk kemi shikuar askund tjetër. Kjo është alternativa e vetme për të cilën kemi punuar dhe do vazhdojmë të punojmë. Durimi ynë nuk do të venitet. Pra, për këtë arsye unë besoj se të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor meritojnë të jenë sot këtu për të shprehur pikpamjet e tyre dhe për të shprehur zërin e popullit të tyre. Dhe sigurisht ata që me të vërtetë janë të vendosur të ecin në rrugën e BE-s, ata duhet të vazhdojnë përpara. Ata që besojnë se mund të ecin në rrugën e Moskës, në rrugën e Putinit, nuk e meritojnë të jenë në rrugën e Bashkimit Evropian sepse nuk mund të ecësh në të dyja rrugët njëherësh. Komisioni Venecias ka rekomanduar veting të pjesëshëm për sistemin e drejtësisë në Kosovë, duke mos mbështetur vetingun e tërësishëm, ashtu siç kishte premtuar qeveria Kurti. Shoqëria civile thotë se është më mirë të fillohet ky proces në këtë formë sesa të mos ketë fare proces. Gjithsesi, për të zbatuar rekomandimin, kërkohen ndryshime kushtetuese që do të kërkojnë konsensus politik. Ekspertët e shoqërisë civile shprehen se Venecia ka përkrahur një veting të tillë dhe jo të përgjithshëm në sistemin e drejtësisë, pasi ka vlerësuar se niveli i korrupsionit në këtë sektor nuk është aq i madh sa do të ishte arsyeshme, të cilësoj si një masë e rëndë dhe jo proporcionale për të arritur të rezultati synuar, përkatësisht e vetingu i plot. Sipas shoqërisë civile në Kosovë, këto masa më të buta reformuese kryesisht kanë të bëjnë me forcimin e sistemit kontrollues të aseteve të deklaruara nga subjektet e sistemit të drejtësisë. Analistët politik shprehen se vetingu, sado i pjesëshëm, duhet përkrahet nga të gjitha partitë politike në vend, pasi është një proces të cilin e kanë proklamuar të gjithë. Çështja e vetingut është kërkuar pothuajse nga të gjitha partitë politike dhe tani është koha që qeveria Kurti të zbatojë rekomandimet e Venecias. Çështja e zgjerimit të Bashkimit Evropian është në qendër të debatit mes 27 vendeve anëtare. Kërkesa e Ukrainës për anëtarësim është padyshim dosja më e nxehtë që krerët e shteteve dhe qeverive do të diskutojnë sot dhe nesër në Këshillin Evropian. Transformimi i Ukrainës në një vend kandidat mund të jetë më shumë një akt simbolik sesa një akt konkret për momentin, ndërkohë që ka nga ata që mendojnë se vendimi po vjen me shumë vonesë. Samiti do të diskutojë gjithashtu perspektivën evropiane të Moldavisë dhe Gjeorgjisë, ku mira njerëz së fundmi demonstruan për hyrje në Union. Ukraina, Moldavia dhe Gjeorgjia janë vendet e fundit të një liste të gjatë. Samiti në fakt do të paraprihet nga një takim me qeveritë e Ballkanit Perëndimor. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë tashmë vende kandidate. Bosnia e Hercegovina aplikoi në vitin 2016, ndërsa Serbia ka hapur negociatat e anëtarësimit që nga viti 2014, të cilat megjithatë kanë ngecur si ato me Malin e Zi. Negociatat mes Beogradit dhe Brukselit ndërlikohen dhe nga marrëdhëniet e forta të qeverisë serbe me Rusinë dhe qëndrime divergjente me ato të Bashkimit Evropian, sidomos për çështjen e sanksioneve pas pushtimit të Ukrainës. Ndërkohë kryeministra serbe thotë se Ballkani Perëndimor nuk duhet lënë pas dore për t'i hapur dyert dikujt tjetër, pavarësisht situatës politike. Do të ishte një gabim i madh dhe nuk do të ishte e drejtë. Edhe pse shumica janë pro, zgjerimi i Unionit Evropian sot më shumë se kur duket i komplikuar.
Mbrojtja e qyteteve ukrainase të Lysansk dhe Severdonetsk po bëhet gjithnjë dhe më vështirë për trupat e Kievit. Dy qytete tashmë të shkreta janë në zjarrin e pandërprerë të artilerisë ruse. Në Severdonetsk disa qindra ushtarë dhe civil janë barikaduar në fabrikën kimike Azot, kurse më në jug të rajonit prej pushtimit rus të disa fshatrave, trupat ushtarake ukrainase rrezikojnë të rrethohen plotësisht. Ministria ruse e mbrojtjes tha të martën se ka goditur më shumë se 250 objektiva ushtarak. Në Lysansk objektivi ishin depot e municioneve, një depo karburanti gjithashtu godit në Mykolaiv. Në territori rus një dron ukrainas goditi rafinerinë Novoshask, gjë e konfirmuar dhe nga Moska, po pa dhënë shumë detaje. Sipas imazheve të reja satelitore, disa analistë thonë se ukrainasit po përdorin armë moderne të dërguara nga Perëndimi për të rimarrë ishullin strategjik të gjarprinjve që ndodhet në detin e zi, 35 kilometra në lindje të deltës së Danubit. Olaf Scholz zbret në fushën e lojës për rindërtimin e Ukrainës. Kancelari Gjerman ka njoftuar se javën e ardhshme do të diskutoj për një plan Marshall me lideret e G7-s, duke cilësuar qëllimin një detyr për brezat dhe duke theksuar se do të duhet shumë angazhim nga organizatat ndërkombëtare dhe vendet donatore. Berlini po distancohet nga çdo presion për të negociuar paqen me çdo kusht. Ukraina dhe vetëm Ukraina do të vendosin se çfarë është e drejtë të bëjnë për negociatat e mundshme me Rusin. Asgjë nuk do të vendoset pa Ukrainën. Kjo është motoja jon, tha kancelari. I mirëpritur nga duartrokitjet e Bundestagut, Scholz theksoi më pas se e vërteta është se të gjitha vendet janë shumë larg në negociatat mes Kievit dhe Moskës, sepse Putin ende beson në mundësinë e një paqeje të diktuar. Kjo është arsyeja pse sipas kancelarit gjerman duhet distancuar nga çdo presion për të negociuar paqen me çdo kusht dhe se është thelbësore të ruhen sanksionet kundër Rusisë, të sigurohet mbështetje financiare për qeverinë në Kiev dhe të ketë koordinim ndërkombëtar për dërgimin e armëve. Ditët e fundit Ukraina ka njoftuar mbritjen e obusëve gjerman, një nga armët e rënda e aftë për të goditur objektivat në një distancë mbi 30 kilometra dhe konsiderohet si një nga artilerit më të mira në qarkullim. Rusia pretendon dhe i bën thirrje Bashkimit Evropian që më njëherë të rifilloj tranzitin me enklavën e saj Kaliningrad përmes Lituanisë. Ministria e Jashtme thirrje ambasadorin Evropian në Moskë dhe sekretari i Këshillit të Sigurimit Rus Nikolaj Petrushev kërcënoi me akmarrje. Rusia me siguri do t'i përgjigjet veprimeve të tilla armiqësore, tha ai. Kundërmasat janë duke u përpunuar dhe do të miratohen së shpejti. Pasoja do të ketë një ndikim të rëndësishëm negativ në popullsinë Lituanisë. Ndërkohë autoritetet lituane pohojnë gjithçka dhe kanë deklaruar se nuk ka asnjë blokadë të Kaliningradit dhe se paketa e sanksioneve nisur nga Bashkimi Evropian thjesht ka hyrë në fuqi. Ingrida Simonite, kryeministre e Lituanisë, tha se Lituania nuk ka interes të përshkallëzojë marrëdhëniet, por ka sanksione që duhen zbatuar. Është ironike, tha ajo, të dëgjosh për shkelje të traktateve ndërkombëtare nga Moska, kur nuk di nëse ka ndonjë traktat ndërkombëtar që Rusia nuk e ka shkelur. Kompania kryesore e kurudhore lituaneze ka filluar të aplikojë sanksione në linjën që lidh Kaliningradin me Moskën, përmes një pjesë të territorit të saj dhe Bielorusisë. Furnizimet e këtij ish territori prusian që Rusia ruante pas luftës së dytë botërore mund të kryhen ende nga deti dhe nga toka, përsa kohë që ato nuk përfshihen në listën e produkteve të prekura nga sanksionet e vendosura pas pushtimit të Ukrainës. Një koalicion i madh, po jo aq i madh sa për të qeverisur i vetëm. Pasi partia në pushtet humbi shumicën absolute në Asamblenë Kombëtare, presidenti francez Emmanuel Macron përjashtoi formimin e një ekzekutivi të unitetit kombëtar dhe kërkoi nga partitë politike përgjegjshmëri. Në këtë moment shpjegoi Macron, duke i drejtuar vendit për herë të parë që nga humbja në zgjedhjet legjislative, ne të gjithë së bashku duhet të mësojmë të qeverisim dhe të ligjërojmë në një mënyrë tjetër. Kam besim në frymën e përgjegjësisë së të gjithëve, vazhdoi presidenti francez, duke theksuar se Franca duhet të ndërtojë një konfigurim të ri. Tani Macron do të përpiqet të kuptojë se si partitë ndryshme politike do të pozicionohen për të shmangur paralizimin e vendit, për shkak të një parlamenti gjithnjë më të fragmentizuar dhe polarizuar. Në Shtetet e Bashkuara, një grup senatorësh demokrat dhe republikan kanë arritur një marrëveshje për përcaktimin e rregullave të reja që rrisin kontrollet mbi shitjen e armëve. Marrëveshja vjen jo larg në kohë prej masakrave të kryera veçanërisht në shkolla, si ajo në Uvalde të Teksasit, ku një 18 vjeçar vrau 19 fëmijë dhe 2 mësues të shkollës fillore. Marrëveshja dypartiake parashikon rritjen e numrit të kushteve për blerjen e armëve nga të miturit në 21 vjeç dhe rritjen e fondeve shtetërore për të forcuar shërbimet e shëndetit mendor dhe të sigurisë në shkolla.
Presion politik, friksim dhe kërcënime nga ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump dhe rrethi i tij besnikëve, i cili krijoi një klim pjellore për ekstremistët dhe radikalët që kulmoi me sulmin në Capitol Hill më 6 janar 2021. Kjo është ajo që del nga seanca dëgjimore në Kapitolin e Shteteve të Bashkuara prej dëshmive të guvernatorëve dhe zyrtarëve lokal që sollën rastin e Georgias, ku Trump i kishte kërkuar sekretarit të shtetit që të gjente 12.000 vota, apo si në Arizona, ku republikani Bowers refuzoi të thërrisë asamblen për të zhvlerësuar votimin. Këngëtarja Aurela Gaci ka kritikuar artistët e rinj dhe faktin që nuk këndojnë live teksa tha se bëjnë vetëm twerk. Një brez që vetëm bën twerk dhe mire bëjnë, por janë edhe playback, nuk jam kundur por edhe të këndojnë. Meqense unë nuk bëj dot twerk, unë bëj pompa, e bëj për të treguar forcën e gruas dhe të një njeriu që po të doj gjithçka e bën. Nuk është lehtë edhe të hidhesh, edhe Tina Turner hidhej. Nëse donin të kopjoni, kopjoni si duhet, ta Aurela duke shtuar se nuk ka asgjë kundër. Mes të tjerash ajo zbuloi se do të mbajë një tur në Shqipëri pasi të publikoj albumin e ri të saj. Amber Heard po planifikon për të shkruar një libër që tregon gjithçka për të rritur të ardhurat e saj pas humbjes së padisë prej 10 milion dollarësh për shpifje kundër ish bashkëshortit Johnny Depp. Lajmi vjen pasi Heard pranoi kërkesën e avokatit të saj se ajo nuk mund të përballojë dëshpërblimin për Depp më një qershor gjatë betejës së tyre për shpifje. Aktoria që atëherë është parë duke bërë blerje në një dyqan veshjesh të lira në New York. Duke folur në intervistën e saj të parë publike javën e kaluar që nga humbja e saj në gjykat, Heard kishte pohuar se ishte e tmerruar, duke treguar anës saj të historisë ku ajo akuzoi Depp për sulm fizikisht dhe seksualisht gjatë gjithë martesës së tyre të trazuar.